Përshëndetje të dashur miq, mirë se erdhët në kanalin tim në kuzhinë me zonjën Valbuna. Sot receta që kam zgjedhur është hasude. Për përgatitjen e kësaj recete duhen këta përbërës: 150 gram niseshte, 100 gram arra, 100 ml vaj, sheqerin e kam ndarë në 2 tasa të vegjël, për arsye se gjatë gatimit do t'i kemi të ndarë, por si sasi duhen 250 gram sheqer. Jo me kote kam përgatitur sot këtë recetë, por fundjava po afron dhe unë mendova një ëmbëlsirë për ju. Një ëmbëlsirë që gatohet shumë shpejt dhe është tradicionale pothuajse në gjitha zonat e Shqipërisë, prandaj edhe unë zgjidha pikërisht sot për ju këtë recetë, që ta gatuni shpejt dhe të ëmbëlsoheni në fundjavë. Vazhdojmë nga puna. Kemi vendosur tiganin në zjarr ose të nxjerr, ku të doni që ta gatuani. Do të hedhim vajin, mund ta bëjmë edhe me gjalp, me vaj lule dielli, por unë e kam zgjedhur pikërisht me vaj ulliri sepse është i shëndetshëm. Pra, hedhem edhe sheqerin sepse do të japim ngjyrë. Pra, sasia e sheqerit që hedhem këtu tek vaj është për t'i dhënë ngjyrën karamele. Njëkohësisht, në momentin që sheqeri po shkrin, bëjmë edhe ulljen e, sepse në momentin që do të shkret sheqeri do t'jetë edhe masa tjetër gati, pra. Dhe jo sugjeroj që më mirë në fillim ta bëni masën këtu, para se ta vendosni sheqerin në zjarr, por megjithatë do të shpejtojmë pak. Hedhem niseshten, hedhem sheqerin, tani do të hedhem 200 ml ujë. E trazoj mirë. Njëkohësisht sheqeri po shkrin atje. E trazoj mirë që mos të lëm as një fije niseshte pa e bërë me ujë, pra, që të njumë me të mirë dhe mos të ngelet. Njëkohësisht shikojmë edhe sheqerin, pra. Sepse tham është një ëmbëlsirë që do ta bëjmë shumë shpejt. Edhe sheqeri është bërë fiks. Në këtë moment bëjmë hedhjen e masës së dhe shkojmë duke trazuar. Tani, në momentin që është gati duke përfunduar se e tepra, do të bëjmë sasinë, do t'ja hedhim sasinë e arrave. Du të kemi pak kujdes tek thollimi i niseshtet, sepse jo të gjitha niseshtet do sasinë e ujit fiks. Niseshtja e misrit është dën ujë më shumë, unë e kam marrë masën fikse, por ju do ta shikoni edhe vetë. Nëse bëhet masa shumë e trashë shpejt, do t'ja shoni edhe pak ujë, nuk prish punë fare. Por në fund do dalin kështu e trashë siç nuk ka dalë më. Hasudja, pra në këtë moment, hasudja jonë ka përfunduar, pra, është bërë fiks. Është bërë masë e trashë. Shërbimi i hasudes bëhet në këtë mënyrë, pra. Do ta marr një tas me ujë, në mënyrë që mos të ngjitet pluga tek hasudja, dhe do ta bëjmë renditjen në pijatën apo ose në takomin ose në ku do ta servirim në këtë mënyrë. Të dashur miqtë e mi, ja dhe receta që përgatita sot për ju, shpresoj të ju ketë pëlqyer. Dhe mos harroni të bëni subscribe të kanalin e më shihemi së shpejti në videon e radhës.